Partia Demokratike pretendon se një tjetër kryebashkiak socialist, ai i Mallakastrës Qerim Ismailaj, ka të shkuar kriminale. Kreu i bashkisë Mallakastër në një prononcim për mediat holli poshtë akuzat e Partisë Demokratike dhe tha se nuk është ndaluar asnjëherë në Greqi. Nuk kam asnjë lloj dënie. Jam shumë i hapur për çdo lloj verifikimi të mundshëm. Unë punoj sekretar, kam deklaruar formularin e dekriminalizimit në shtator të 99-s ka filluar punë mësues në shkollë. Asnjë rast dhe absolutisht. Por sekretari përgjithshëm i Partisë Demokratike, Gazmend Bardhi, tha se kryebashkiaku i Mallakastrës po gënjen dhe i bëri atij një pyetje publike, se çfarë i kujtonte një datë në vitin 2020. Edhe Edi Rama i Mallakastrës u përbetua sot përpara mediave se nuk ka patur asnjëherë probleme me drejtsinë në Greqi. Në fakt, ky është një mashtrim. Ai, një lloj si Edi Rama, e din mirë se ka të shkuar kriminale dhe se është i dënuar në shtetin grek. Dua t'i drejtoj një pyetje publike. Se çfarë i kujton Edi Ramës së Mallakastrës data 25 shkurt e vitit 2000? Partia Demokratike po punon dhe shumë shpejt do të provoj për opinionin publik edhe zyrtarisht, se Edi Rama i Mallakastrës ka të shkuar kriminale. Sekretari PD-s lajmëroi se së shpejti Selia Blu do të publikoj fakte për akuzat e ngritura ndaj Qerim Ismailajt. Gazmend Bardhi akuzoi edhe prokurorinë e përgjithshme se nuk ka zbatuar ligjin. Gjithashtu, organi i prokurisë ka dështuar në të gjitha rastet të zbatoj në mënyrë të plot ligjin nuk rezulton. Të jetë zbatuar ligji antimafia. Kriminelët që Edi Rama tentoi t'i fuste në politik, sot gëzojnë të paprekur pasurinë e vënë nga veprimtaria e tyre kriminale. Partia Demokratike më herët ka denoncuar edhe kryebashkiak të tjerë socialist, Valdrim Pietri në Shkodër, i cili më pas dha dorëheqjen, Agim Kajmaku në Vorë, që është aktualisht në kërkim nga policia, dhe Mark Babani në Vaun e Dejës që vazhdon të mbajë detyrën.